Privatizimin distributionit. Tiesiti, është adresa ku indikatës dhe herë ka qenë. Nuk ka qenë kërku. Të sqarohet çka po don të privatizohet apo jo. Dhe nuk themi vendimi që mund të kthy prapë. Në shtator të vitit 2009 shohet një vendim nga kryeministri i atëhershëm ku kërkohet shturja e keput, gjithsesi distribucionit të shkputet nga kepu. Dhe u bën shumë biseda, shumë konsultime, ku ndërto kemi informatën që edhe qeveria e fton sindikatën dhe informon për çështjen e privatizimit. Do trajtohen bazë ligjit njësoj sikur në KEK, po edhe ma mirë se në KEK. Pse thot ma mirë? Ma mirë thot se mendohet në ata që do të kemë kontratat punëtorët në kohë të caktuar për 3 vite. Gjë e cila në fillim qashtu dhe figuroj, qashtu dhe pamjet parë qashtu ka qenë. Por, me njëherë, një vetë mas privatizimit, filloj keq trajtimi dhe diskriminimi i punëtorëve. Si pasoj e mos batimit, saj marrëveshje, na shkun nga puna 74 punëtorë. Sot dhe kësaj dita ata mbeten. Këtë ne veç e pam që po fillon shkurtimin e mjetëve buxhetore, edhe si sindikati ofruan propozimet, kërkesat tona që ishin zuli një organizatë. Edhe këta duke i këshilluar, thamë që jo, nuk bën ato me matë, po, do të me largu punëtorët. Edhe filluan largimin masiv punëtorëve, që kemi marrën përveç 100 vetë që shkuan, bënë marrëveshje, 74 në larguan, kemi marrën edhe 94 punëtorë që larguan, pa të drejtë, edhe të gjithë ishin me përvojpune mbi 15 vite përvojpune. Në Kec, gjatë tanë kohës ka pas pranimet punëtore, po kohën e fundit Keci ka fillu me pranu punëtorë. Kërejt jashtë kontrate pa kur farë konkursi, edhe të njerëzve pak me ndikim më të madh politik dhe publik. Rasti i fundit e kemi vajzën e krye prokurorisë komunalet të Pejes të punësume pa kur farë konkursi. Ajo vajzë ka në punë të na pa kur farë konkursi. Ka edhe shumë, edhe disa tjerë, kemi rastin e asistentës të ish ministrit Blerjan Stavilecit, kur edhe ajo vjen në Kec punësohet, kështu që këta veç kanë filluar njerëz e vetë me i afruar me i punësuar. Kemi pas kohën e fundit 8 mosvardhime të kontratave, punëtorë me kontrata caktuara. Për fat mirë, në kësaj here 150 punëtorë cilët i kanë bërë 10 vite punë, ja kanë shumë vendimet përhershme. Po këta 8 u larguan nga puna. Edhe kanë pas të drejtën për në ankim në shkallën e dytë. Si duket, jo zyrtarisht, disa prej tyre në kthye, e që folet se në kthye njerëz që kanë njerëz të tyre me ndikim shumë të madh politik në vend. A do t'jetë kështu ajo, mbetet me pa këta. Mirë po, ka gjasa që janë kthye. Djeve s'kemi marrë vesh që është ftue një motër e një këshilltarit të presidentit sotëm, përpara ka qenë këshilltari i tij, ato veç e kanë ftuar në punë se ka s'kan ditë që është motra e tij, sigurisht edhe tash duhet me kthy në punë. Edhe sigurisht që kanë kthy, po hala zyrtarisht nuk kam diçka, po të kisha me pas do t'i afroja. Ose gjithsesi formimi i distribucionit që njësit në vesë për privatizim, përgatitje për privatizim, erdhë edhe deri te gradualisht edhe të privatizimi. Gjatë rrugës të privatizimit, janë rrugë disa qeveri, 2, në zgabofsha 2 qeveri, në privatizim, gjatë procesit të privatizimit tranzicionit, kanë qenë 2 qeveri, si minister për me lidhë mezën e privatizimit të fund, ka qenë Besim Beqe. Po si nis ose si barc, ka qenë Fatih Ismaili. Ministri i Zhvillimit Ekonomik është fjala, sepse jo sindikata as nuk po vendimars, as nuk po nënshkrues, po është në ngjarje mas privatizimit ka marrë pjesë në të gjitha mbledhjet e bordit mbikëqyrës të implementimit kontratës që blerës, ajo që nuk e kemi kur, unë sa di, unë dhe që njëftum, nuk e kanë, nuk është publike edhe ju si media dhe që qytetarë nuk është njëftum se qka është